Në fakt, pas përkejsimit të situatës bankare në shtetet e bashkuarat Amerikës, reagimi institucioneve ishte i menjëhershëm. Presidenti Amerikan Joe Biden deklaroi, Amerikanët të kenë besim se sistemi bankar është i sigurt, depozitat tuaja do t'jenë të aksesueshme kur të keni nevoj për to. Reagoj gjithashtu edhe Paolo Gentiloni, komisioneri Bashkimit Europian për Ekonomin, i cili u shpre, ka një farë reziku për ndikim të tërthort, por për tani nuk e konsiderojmë si rezik specific. Pas situatës reaguan me shpejtësi edhe agjencinë ndërkombëtare të vlerësimit, që rishikuan në rënje shëndetin financiar të disa bankave amerikane. Ishte agjencia Moody's e cila vlerëson se 6 prej këtyre bankave paraqiten më problematike siç duken edhe nga grafiku. Zoe Civici, a pritet të ketë falimentime të bankave të tjera në Amerikë? Për momentin duket sikur situata është më në kontroll, sidomos mas ndryshjes energjike edhe të presidentit Biden edhe të thesarit amerikan dhe të Federale Rezervës për ta bllokuar përhapjen e fenomenit që në origjinë. Do të kemi parasysh që deri tani të paktën nga analizat që bëhen, nuk kemi bërë me një krizë sistemike të sistemit bankar, siç ishte kriza e vitit 2008, e cila u shkaktua nga gjithë ato produkte e risk të lartë që bankat dhe njëkohësisht nga ndërlidhja shumë e madhe e sistemit bankar brenda Amerikës, po dhe Amerikës dhe Europës dhe shumë vendeve aziatike. Në këtë rast kemi të bëjmë në radhë parë me banka që janë bankat vogla, për shembull Silicon Valley Bank ka një kapital përveç se është e 16-ta në rangun hierarkik të sistemit bankar amerikan, logaritës që ka një kapital vetë 120 miliard dolar, kur kapitalin total bankar në Amerikë është 23.000 miliard dolar. Pra, së dyti është një bank rajonale dhe së treti është një bank e specializuar dhe e fokusuar në aktivitetin e saj në Silicon Valley me të gjithë kompanitë apo gjitha lloj institucione që janë me teknologjinë e lartë dhe me startupet. Dhe ajo që tani është më së qartë ka të bëjë me faktin që nuk është një kriz nga brenda bankës, sepse para jo më lartë se 10-12 ditës kjo bank u shpall si banka e vitit në Londër, në Angli, dhe pastaj ju e thatë ishte vlerësimi që bëri kompania Moody's për sa i përket investimeve që kjo bank ishte bërë kryesisht në bondet e thesarit të qeverisë amerikane, dhe ajo që shkaktoi më shumë këtë kriz ishte kriza e panikut, sepse paktën si mas shifrave që qarkullonin sot, vetëm brenda muajit fundit nga kjo bank janë të rrequr mbi 400 milion dollar. Dhe ndërhyrja energjike për të shpëtuar depozitusit, ata që kanë para, megjithëse limiti i sigurimit depozitave në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është 250 mijë dollar, në fakt mbi 97% e klientëve të kësaj banke kanë shuma më të mëdha se sa 250 mijë dollar. Dhe kur qeveria dhe Federal Reserve bashkë me thesarin garantojnë që do t'i shlyejnë ata këto detyrime, pra depozitusit nuk do humbin para të tyre, por ata që do humbin natyrisht janë investitorët që janë pjesë e kësaj banke. Të paktën sot duket sikur situata është vënë nën kontroll, frika e efektit domino duket sikur është bllokuar. Pra ajo kriza e besimit, megjithatë nuk kemi të bëjmë vetëm me Silicon Valley Bank, janë dy banka të tjera, një bank në New York dhe një bank tjetër, që janë në sektor të ndryshëm imobiliar ose në sektor tjetër, që dhe ato po trajtohen në një mënyrë si Silicon Valley. Pra nuk përjashtohet mundësia që të kemi dhe falimentime të bankave të tjera më tepër sektoriale, me thënë bankave të investimit të lidhur. Qofse më jep një minutë, ka dhe një element tjetër që ndryshe nga kujdesi prudencial në bankat europiane kryesisht, që respektojnë me rigorozitet norma dhe standardet e Basel III-shit, gjatë periudhës së presidencës Trump u morën disa masa lehtësuese, sidomos për ato banka që nuk konsiderohen thelbësore, ose janë bankat vogla ose banka rajonale, duke e liruar disi standardin e mbikëqyrjes dhe mënyrën se si mund të operonin këto banka. Edhe kjo konsiderohet një element që ka ndikuar. Dhe e fundit, ajo që në fakt edhe sot me skandalin që plasi me Credit Suisse, që është dhe kjo nga banka më të mëdhaja në botë dhe i turbulloi shumë të gjitha tregjet dhe kursat,
Efekti kryesor vjen nga politikat shtrënguese monetare të bankave centrale. Janë gjendur të papërgatitur, le të themi, sistemi bankar nga rritja e kostove. Pas goditje kaq të fortë inflacioniste dhe aq këtë reagim kaq të shpejtë dhe të fortë bankave centrale. Zoj Dervishi, a ka rrezik që elementi domino të shfaqet në këtë rast, pra thëndyshe për qytetarët të përshkallëzohet kjo krizë edhe të përfshijë edhe kontinentet e tjera, pra Europën, siç ndodhi në 2008-ën? Edhe pse reagimi vlen tek sot është shumë i shpejtë kësaj radhe krahasuar me atë që ka ndodhur në krizën financiare 2008. Efekti domino në fakt është ai fenomen ndaj të cilit duhet të ruhemi, sepse këto lloj kriza në fakt karakterizohen nga elementi panik më shumë se sa nga elementë të tjerë dhe pikërisht që ka qenë arsyeja pse institucionet e ndryshme qoftë në Shtetet e Bashkuara, qoftë institucionet ndërkombëtare, siç është BCE-ja, më thëmë, po ndërhyjë në mënyrë energjike pikërisht për të ndaluar këtë krizë paniku dhe për të përmbajtur efektin domino. Në fakt, nesër pritet një mbledhje në Frankfurt e Bankës Qendrore Evropiane, pritet që mund të ketë një rritje të normës së bazë. Pikërisht, do më thënë, këto janë ndërhyrje në tregje që bëhen për të përmbajtur këto problematika, sepse është një fenomen njerëzor paniku dhe efekti domino pastaj shpërndahet edhe në sektor të tjerë të ekonomisë, në fakt, po reflektohet edhe në sektor të tjerë, si që është tregu i hidrokarbureve, tregu i energjisë, mund të reflektohet edhe në tregje tjerë në real estate apo tregje apo sektor të tjerë të ekonomisë, shu që teorikisht pa tjetër që kriza e panikut mund të shkakto efekt domino, por duket sikur ndërhyrjet po bëhen në kohë, po bëhen në mënyrën e duhur, pra pikërisht nga eksperiencat e kaluara tashmë kemi mësuar se si ti përmbajmë këto kriza paniku dhe se si të përmbajmë pra konsumatorin që të mos bëjë ato gabime që janë përsëritur gjatë krizave të kaluare që kanë qenë të ngjashme, në fakt sepse gjithmonë ka qenë elementi panik dhe elementi efekt domino që i ka shkaktuar, pastaj ka zgjeruar krizat dhe i ka nxjerrë jashtë kontrollit. Në fakt, në bazë të vlerësimeve që kishin bërë dhe media ndërkombëtare, në krahasuar me krizën e 2008-s dhe krizat e mbashme, dy elementë kanë qenë të ri në situatën e fundit. E para kanë qenë rritjet sociale, të cilat kanë shërbyer për një përhapje shumë të shpejtë të lajmit dhe që ngjalli dhe i dha, le të themi, jalli më shumë benzinë krizës panikut. Dhe dyta ishin edhe fakti i teknologjisë, fakti që çdo kush nuk kishte nevojshme të shkonte në bankomat apo të priste radhën në sportel për të rishur para, kur mund ta bënte nëpërmjet telefonit transfertat. Pra këto vlerësoheshin si dy elemente që në një farë mënyre ndikuan edhe në përkeqësimin e situatës. Patjetër, këto janë pikërisht ato dy elemente që shërbejnë si akselerator të këtyre dy faktorëve, pra ti e përmbledhe shumë mirë, efekti panik më përpara shfaqje në radhat e gjata të paradyerve të bankave apo para ATM-ve. Tani nuk kam nevojë sepse njerëzit të gjë lëvizjen e parave bën direkt nga aplikacionet e telefonave. Dhe nga ana tjetër ai efekti panik më përpara shpërndahej me anë të mediave apo me anë të komunikimeve që njerëzit kishin me njëri tjetrin, tashmë shpërndahet në mënyrë me anë të këtij katalizatori siç është rrjeti social i cili e shpërndan në mënyrë masive lajmin në mënyrë të menjëhershme dhe paniku mund të dali jashtë kontrollit, kështu që patjetër këto janë dy elemente shumë të rëndësishëm që akselerojnë këtë krizë. Zoj Civici, a ishte pak e çuditshme që të ndodhte kjo në kushtet kur pritej që të kishte një shtrëngim të politikës monetare dhe rritjeve të kostove si pasojë e forcimit të dollarit, sepse inflacioni i lartë tashmë na shoqëron që pas pandemisë, apo bëhet fjalë për banka investimesh të cilat nuk janë shumë, le të themi, të specializuara në stres teste apo në kriza, në menaxhimin e krizave të likuiditetit. Domethënë, si është mundur që ndodhi kjo? Duhet të them. Nëse do ta krahasojmë me çka ka ndodhur me Credit Suisse, që dhe kjo është një tronditje shumë e madhe që sapo ka shpërthyer. Në fakt janë dy raste të ndryshme dhe shumë të diferencueshme njëra nga tjetra. Credit Suisse ka disa vite, ka të paktën mbi 15 vjet që është në syrin e ciklonit, se thonë ka pasur probleme me reputacionin, ka pasur probleme me investime të gabuara, është akuzuar shpesh për pastrim parash, ka pasur disa gjoba miliardë dollarë që nga qeveria amerikane apo nga një qeveri tjetër, dhe aktualisht mjaftoi një
refuzim që bëri sot Banka Nacionale e Arabisë Saudite, që është një nga aksionerët kryesorë të saj, për të vazhduar rifinancimin e bankës, që banka për një herë të shpallte një situatë shumë të vështirë. Dhe veprimi i parë që pritet nesër në mbledhjen e Bankës Qendrore Europiane në Frankfurt, në fakt është raportimi se sa të ekspozuara janë bankat europiane, bankat më të mëdha europiane në marrëdhëniet me Credit Suisse. Dhe nga kjo do varet edhe një pjesë e vendimit që do merret. Por në fakt shpërthimi i inflacionit pritej edhe ishte parashikuar edhe në periudhën post-Covid, e shoqëruar kjo edhe me luftën në Ukrainë. Me gjithçka që ndodhi, u zgjat dhe u bë edhe inflacioni në një farë mënyrë u bë strukturor. Kështu që Bankat Qendrore i vetmi instrument që kanë në dorë. Prandaj tash ishte deri diku e pritshme që të kishte rritje të kostove dhe vet bankat, qoftë edhe banka investimesh, duhet kishin marr masat për të menaxhuar le të themi kapitalin për të përballuar rritjen e kostove. Një nga analizat që bëi sot për Silicon Valley Bank ishte edhe pikërisht fakti. Ekonomist. Ka mundësi që drejtuesit e kësaj banke nuk e parashikuan dhe nuk e menduan si risk investime aq të mëdha në bonat e thesarit të Bujës Amerikane. Janë obligacione afatgjata me norma interesit të umë. Të ekspozuara, le temi, që mund të zhvlerësohen. Zoj Cilici. Ali, dhe edhe për ta mbaruar dhe duhet detyruar që të marrin kapitalin që i duhet, nxorën në shitje një pjesë të aksioneve të tyre, të cilat u shitën shumë më pak se ç'ishin menduar dhe me çmime shumë më të ulta se ç'ishin parashikuar. Dhe në këto momente, natyrisht që duke u zhvlerësuar asetet e aktive të bankës, u krijua edhe paniku dhe nga vlerësimi i mutit. Po, në këtë rast, për bankën Silicon Valley Bank, është një krizë që nuk ka lidhje me krizën strukturore, si që ka ndodhë në 2008. Në është një rast i veçantë që ndoshta dhe mund kontrolohet më kollaj. Zoj Dervishi, është normale që ne jemi larg edhe geografikisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se duket sikur krizat të tilla nuk na prekin. 2008 ishte rasti më klasik se si një krizë e tillë që nisi fillimisht në tregun e pasurive të patundshme, preku më pas të gjithë sistemi financiar amerikan, u përhap pastaj në të gjithë globin. Në Shqipëri u ndjen efektet e dyta, u ndjen në vitet 2010-2011, pra 2 deri në 3 vite më pas. Pra krizat të tilla u transmetuan më një herë. A ka një rrezik të tillë? Duket është një pyetje e zakonshme që e bën çdo kusht tani nga shtëpia, që ndoshta nuk është ekspert i tregjeve financiare, ndoshta nuk është ekspert ekonomik, por që ka një frikë të natyrshme për veten e tij. A ekziston që një krizë e tillë të përhapet pavarësisht sinjaleve për kontroll, pavarësisht faktit që është ndryshme nga 2008-a, ekziston qoftë një probabilitet sado i vogël që kjo të reflektohet të na prek edhe ne? Gjasat nuk duken të tilla, megjithatë mund të ketë, domethënë, element të vegjël që mund të shfaqen edhe në Shqipëri në rast se gjithmonë, në rast se do ketë një krizë globale të përmasave të mëdha, të themi të krahasueshme me atë të 2008-s, por që nuk duket sikur është një situatë e vitit 2008 që mund të përsëritet, mund të shfaqet për shembull në sektorin e real estate-it, duke qenë se sot blerësit e këtij tregu në vendin tonë vinë edhe vinë më shumë nga vende perëndimore se ç'vinin në 2008. Kështu që numri i blerësve të pasurive të patundshme në Shqipëri të huaj, pra nga vendet perëndimore, mbi 1 miliard tani sot është rritur. Kështu që mund të ketë në këtë sektor, mund të ketë një reflektim tjetër në tregun e hidrokarburëve për mirë mbase në këtë rast, sepse për momentin, për shembull, çmimet e produkteve hidrokarburëve dhe produkteve energjisë janë duke rënë, pikërisht për këtë arsye, për shkakun e kësaj krize, për shkakun e uljes, pra paniku që ka kapur edhe në këtë rast investitorët, sepse do të ulet konsumi. Kështu që çmimet e Brentit të naftës janë duke rënë. Shpresojmë që të reflektohen edhe në tregun tonë në atë masë që kanë rënë në tregje ndërkombëtare, po që nuk është gjithmonë kjo, nuk reflektohet në mënyrë paralele kjo gjë, por që mund të reflektohet kjo është për mirë, kështu që nuk shikoj që mund të ketë një risk të tillë, një risk në tregun shqiptar. Zoj Civici, marrim një rast hipotetik. Vetëm më tepër për dhënë informacion për teleshikuesit edhe për të qetësuar. Në rast të se do falimentimi një banke,
sa të sigurt janë depozituesit shqiptar. Në rast të se hipotetik po marim, që nuk ka lidhje me këtë situatë, por thjesht për të kuptuar. Në këtë momente, nuk besoj që duhet të mendojmë për falendimin e një banke, sepse situata është shumë tensionuar në gjithë tregun bankar. Sot edhe në Europë tani mas dite pothuajse të gjitha bursat u mbyllën negative, nga 3, 4, 5 edhe më shumë minus në përqindje. Çka tregon që ka një situatë të acaruar gjithë sektori bankar europian. Dhe në fakt shumica e bankave që ne kemi, ose të paktën disa prej më kryesore të tyre, janë të lidhur edhe me bankat mëm që janë banka italiane, ose banka austriake, apo banka të tjera. Deri tani, sektori bankar europian thjesht është i pa qartë dhe në një farë mënyre ka një tërheqje dhe një paqartësi të investitorëve në lidhje me këto banka. Po bëhet çështë e mundur që të frenohet çdo lloj tendence paniku, sepse paniku bën shumë të përdëm se sa edhe vetë situata, kriza. Por që një bankë të shkojë deri në falimentim ka disa faza, nuk mund të shkojë sot për nesër, sepse njërë duhet të evidentohet përkeqësimi të rekuzve, pastaj është faza e dytë që merret në kontroll nga banka qendrore, që bëhen ato banka atur, do në ka disa faza që të ndodhi e gjëdhe. Në Shqipëri, në fakt, depozitat janë 2.5 milion lek të reja të siguruara, që është pjesa 100% e depozitave, po unë të mendoj që jo në Shqipëri, po dhe përgjithsisht në Europë, mund të ketë falimentime të kësaj natyre të paga. Është një sektor që për momentin është vështirësi, shumë drejt kolegu e theksoj që nuk është vetëm si sektor bankar, por është reflektim i gjithë situatës ekonomike dhe gjithë krizave me natyrë ekonomike, financiare dhe turbulliret e tregjeve të ndryshme nga këto tregjet kryesore, naftës, gaz, energjisë elektrike apo lëndëve të para, që reflektohet në sektorin bankar. Dhe dihet që kapitalet dhe investimet lëvizin aty ku fitimi është më i madh, aty ku siguria është më e madhe. Dhe në fakt, po ta konsiderojmë edhe bankën që është vetë një kapital që është në sferën e tregtisë me paranë ose me lekun. Natyrisht që kjo situatë e bën këtë kapital jo aq të imponuar sa mund kishte qenë disa muaj më parë. Qartë. Pra, rreziku nuk ekziston. Një tjetër zhvillim që mbetet i lidhur me sektorin financiar, por në Shqipëri kësaj radhe, është rënja e ndjeshme e euros. Siç duket edhe nga grafiku që do ta transmetojmë tani në ekran, moneda europiane zbriti këtë javë në 113.9 lek, duke rekuperuar disi këtë të mëkur, pra ditën e sotme, po i afrohet kështu nivelit më të ulët historik që u shënua më saktësisht më 28 dhjetor të vitit kaluar ku euro zbriti deri në kuotën e 112.8 lekve. Zoj Dervishi, çfarë po ndodh me euron? Ju jeni edhe përfaqësues biznesi, jeni edhe ekspert, pa dyshim që keni kontakt me atë që ndodh në kursin e këmbimit. A jeni shqetësuar? Po, e njëta gjë që ndodhi me dollarin, po ndodhi edhe me euron. Këto lëvizjet në sektorin e forexit prap, do më thënë, janë të lidhura me këtë krizë që po shkakton, si që thamë dhe përsëritëm, po shkakton panik në tregjet e ndryshme, kështu që pa tjetër që edhe bie besimi ndaj investimeve, njerëzit janë më të kujdesshëm, njerëzit janë më kujdesshëm që ta ruajnë paranë, konsumi do mund të reflektoj një rënje, kështu që në kështu raste gjithmonë ka edhe në Forex kjo situatë reflektohet. Patëm rënën e dollarit para 2-3 ditësh, tashi po fillon po bie dhe euro. Me sa duket është që tendenca do vazhdoj edhe për disa ditë. Të gjitha bankat qendrore, siç e përmendëm, janë duke rimenduar, të rishikojnë politikat e tyre monetare, përfshirë edhe Banka e Shqipërisë. Do kemi shtrëngtim një tjetër shtrëngtim të lekut. Po, mendoj, domethënë sinjalet në fakt u dhanë nga rezervat federale, ku pritej që t'i paraqitej edhe Kongresit një propozim i tillë rreth në fund të javës kaluar. Ndërkohë që automatikisht pritet edhe ndikja e njëtës politike nga Banka Qendrore Europiane dhe nga bankat qendrore të vendeve të tjera. Nga Banka Qendrore Europiane pritet nesër, siç e tham, që të merret një vendim. Me të marrë një vendim nga Banka Qendrore Europiane, do fillojnë edhe bankat
e tjera, qoftë në Evropë, qoftë në Shqipëri, pra në vende ndryshme, bankat janë ulur dhe po mendojnë se çfarë bën politika e tyre. Perspektivat janë që leku të forcohet, euro të vazhdojë të mbetet e dobët, apo jo Zoe Civici? Po ta bëjmë këtë bisedë ose kërkojmë të jemi një përgjigje për një vend tjetër, jo si Shqipëria, ku thjesht gjykohet kursi i këmbimit, natyrisht që do kishim argumente të tjera, po një vend si ç'është Shqipëria me një nga normat më të larta të eurizimit, të vendeve që nuk e kanë euron monedë zyrtare, bëhet fjalë për një normë eurizimi 35 dhe 40%. Besoj që ndikim të madh ka dhe raporti disponibilitet kërkesë ofertë ose raporti midis lekut dhe euros në tregun monetar shqiptar. Ne kemi përsëritur shpesh dhe në fakt është fenomen që po bëhet edhe ky strukturor që në kushtet kur masa monetare në lek rritet më ngadalë dhe disponibiliteti në euro në tregun valutor shqiptar është shumë i madh, qoftë eurove formale, qoftë ato informale që vijnë nga burime të ndryshme. Natyrisht në një vend me nivel kaq të lartë eurizimi, balanca prishen. Prishja e këtij ekuilibri në këtë moment po çon në vazhdimin e forcimit të lekut dhe dobësimin e euros. Sepse sikur është thjesht dhe vetëm në tregje ndërkombëtare, euro nuk është se ka në një shlefcim qoftë relativ të vogël në raport me disa nga monedat e tjera. Pra, le të themi është thjesht për shkak të faktorëve të brendshëm edhe këtë që ju that. Një kërkesë të dobët nga ana e tregtarëve dhe importuesve dhe një shtim të ofertës në treg nga burimet formale, që mund të jenë remitanca të ardhur nga turizmi, investimet e huaja dhe burimet informale që mund të jenë evazioni, korrupsioni, aktivitetet e palishme. Për ta përmbyllur. Po, natyrisht mendoj që shpeshherë duhet kemi parasysh që monedat dhe ajustohen me njëra tjetrën, nuk është se janë në të njëjtin kurs këmbimi për një periudhë shumë të gjatë. Dhe në fakt po të referohemi që nga fundi dhjetori deri tani në fund marsit, ka 3 muaj që pak a shumë në luatje të vogël, raportet lek euro janë në këtë nivel që janë në plus minus 1 ose 2 më shumë pra. Herë pas here, çdo 3-6 muaj, ndoshta edhe çdo një vit, do të një ajustim i tillë i monedave që nuk është kollaj që të ndryshohesh.